Qështë për doga të? Fantastike, a? Si kam pri që është kaq mirë, po ma qanë malin e Olimpit. Te për bukur. Edhe moti, edhe pamja, edhe shoqënia. Unë kam befasu që aqë shpetë një në gjitë dhe rikëto, unë nuk e prita. Fillimisht, kur na e përshkru terenin, më duke që do tjetë fështirë, veç ishte shumë i lezeqëm edhe teren shumë i përshtaqëm. Pamje fantastike. Faleminderit shumë.